Shërbimi sekret amerikan ka nisur një hetim pasi mbrëmjen e së dielës në shtëpinë e Bardhë u gjet kokainë. Lënda narkotike u zbulua në krahun perëndimor të shtëpisë së Bardhë, pjesë të cilit janë zyra ovale dhe zyrat e stafit dhe ndihmësve presidencialë, çka bëri që këta të fundit të evakuoheshin për një kohë të shkurtër. Lënda u gjet në një objekt që ndihmësit dhe stafi e përdornin për të lënë telefonat. Zona është e aksesueshme edhe nga grupet turistike. Sipas paraprake, kompleksi shtëpisë së Bardhë u mbyll pas zbulimit të pluhurit, i cili pasi u nënshtrua një testi para prak, rezultoi të ishte kokainë. Presidenti Biden dhe familja e tij në atë kohë ndodheshin në kampin David në Maryland.